Sorbonne është avokati e vetme, juristja, ndërmjetësja e vetme që nuk e shkej ligjin. A di ku ku pazova? Po. Unë e fletën të akumë lehëtu e ligjin. Po si e ke hudu ligjin aty njërë, po, po, po. Ta është bëdhe ligjin për gjithë, të përthonë është. Jo, nuk e pashtë të ndrejtë. Ti nuk e shkele ligjin. Jo, jo. Bravo. Jo, jo, jo. E kam frikë ligjin. E kam frikë ligjin. Shumë gjëra nuk kam frikë në jetë, por ligjin e kam frikë. Edhe ju them njerëzve që kini frikë ligjin, sepse nëse në i moment saktuar tjetës ju duket si kur e ka përceni atë, vjen një moment që ju kap a i juve. Kështu që është mirë që tjeni të përgatitur, që nëse shkel ligjin, një dit do japësh llogari për shkelin e ligjit. Ligjin mbi gjitha, apo politika mbi ligjin? Jo, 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 ligjin mbi gjitha. Duhet tjetë? Pa tjetër. Politika ndjek ligjin, pa diskutim. Po si është dhe Kosovë në Shqipëri? Si është. Sistemi drejtësi si është? Unë ndjek me shumë vëmendje. Pa mërësi që koha ime është e shkurtër, do me thëmë, për të ndjekur shumë aktualitetin, por e ndjek si në Shqipëri edhe në Kosovë. Nuk shikoj në ndryshim të madhë. Sigurisht e kjuve ndjej që shteti në vetë vete, si shtet, se duhet të ndarë një shtetin nga pushteti. Po e vërtet. Shteti është gjithë tjetër dhe pushteti është gjithë tjetër. Pushteti vjen vjetë për një.